Poštovani, ti je mišljenje da te vidio ko se onda dobem, jesi ti vlogu, ose, jesi ti vlogu dobem, dobem, edhe ti sa video ku do flasim për Ansin, Ansi Gaming, ma ka përmendur emrin dhe nuk t'ja përmend prap, t'ja përmend prap emrin, gjithsesi, shihemi tashi, te vlogu. Ok, ja ku kthyem edhe në vlogu i sotëm. Si fillim të mbajtë këtu këtu. Të mbajtë këtu. Sa përvem këta. Do vem këta edhe të shi, fillon e vlogun. Këtu si fillim, kemi gjithmon ato më të rëndësishmet. Këto janë më të rëndësishmet. Janë më të rëndësishmet se këtu vetëm telefonin që bëj video. Dua të bëj një, si që kam thënë 50, dua të bëj një mikrofon. Është mini mikrofon nga ta që vendoset të kjo pjesë këtu. Po të mbaj në dorë. Vazhdojnë të tani, kemi ca lapsa. Ca qirin të veckel. Tu kemi ca letra. Janë në karigen time. Këtu do bëjm video. Pa fun se do knaqeni. Janë duke ndejmë këtu për qef të ashi. Këtu është një qeles shumë i ndryshkur. Po është qelsi i shpis. Ishtë këtë atë duket. Që është qelsi i shpis. Gjithsesi, ky më duket se është ai qelsi ku më kara në puset. Më kara në puset. Edhe do jetë ndryshkur aty, do jetë bërë. Jo, nuk e di. Nuk e di. Gjithsesi, kemi këtu ca kocka. Kemi ca kocka këtu. Kemi ca letra këtu, do më thënë copë. I kam bërë gati ato. Bëjnë like videos time. Do provoj sfida orore të 10 like. Bëjnë 10 like asaj që të bëjmë ato që kam thënë. Gjithsesi, vazhdojmë tani me Ansi Gaming. Kemi arruar një gjë këtu. Tu kemi më kryesoren. Kemi më kryesoren këtu. Kemi edhe foton time. Nuk e du ta besoni që jam unë këtu. Nuk ta besoni që jam unë aty. Kështu që vazhdojmë me Ansi Gaming. Do filloj me Ansi Gaming. Për falem një shumë për në background se po zjen kom shind. Gjithsesi, vazhdojmë këtu. Me Ansi Gaming kam prap iPadin tim. Një marë ca fara këtu për të shëqyruar. Vazhdojmë këtu. Ta eqim edhe dhe ta vem prap. Se nuk e di me ikin në bateria. Më fani si që thash për qonë në background. Okej, u këtujmë këtu me Ansi Gaming. Kemi ca fara këtu. Ta shikojnë tani. E video e fundit që ka edhur, ka 27 video, edhe video e fundit që ka edhur është video për shef. Ka kopjuar titullin tim. Po gjithse si s'ka, nuk ka gjen, nuk thejnë që unë, po jam qethur edhe jam sa dole nga dushe ta shi. Video për shef, e shikojnë. Bëng bëngu, nuk e din të gjohet, prit. Ajo është, e gjeta, ajo është. Vazhdojmë. Pasën
Ka 26 sekonda edhe thot përshëndetje. Ndoshta ka pasur intron këtë, po më duket se ta kam thënë. Ta kam thënë aplikacionin që bën intro, po duash të bëj intro, unë do jap ty. Po të duash, më shko në Instagram. Të minuta edhe të sekonda 26 apo shëndetje. Edhe me lovi. Një që se s'do të më futin copyright. Ke shumë aplikacione që bën intro, po më i miri është Intro Maker. Në ty klikoje ose ta bëj unë një intro. Ta bëj unë një intro. E ta dërgoj në Instagram se me që e kam të shkarkuar. Intro Maker-in. Po du duash të bëj edhe Intro Maker, edhe Outro Out Maker. Do me thënë, intron edhe atë që është në fund, që e ka të gjitha videot, që si ta them unë. E arrova fjallën. Arrova fjallën. Të arrova fjallën. Si ta them, t'ja sugjerosh, sa i gjeta, t'ja sugjerosh video në tyre, edhe ajo të ndja, të bëj subscribe. Edhe vazhdojnë të tani. Shëndetje gjithë, sot do bëjmë një video tjetër, siç e keve intro. Tash ishte intro ja. Like, subscribe dhe shtypni ikonën e filmit. Për më tepër ju bisha do të bani share në çdo shok të klasës ose çdo njeri ose çdo shok të shërbimit ose dhe çdo shoku. Mund si shokëve që i keni. Ju lutem bani share, që këtë kanal të arini, ose jemi subscribers, ju lutem një. Që të dy, kemi 4.000 subscriber, edhe unë për tas në gjyre zërën që të kërkoj 20 subscriber, po 1.000 subscriber për ne të dy ansi janë shumë. Janë shumë 1.000 subscriber se nuk kemi për të arritur as për një muha, as 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, as për një vit s'kemi për të arritur ato. Si se si vazhdojmë. Kemi subscribers që të vej të filloj dhe me live stream edhe me Fortnite. Duhen 1.000 subscribers. Sa më shumë like. Moderatorët të zgjidhe na i... Qita një ide. Të bësh? 1.000 subscriber duhe luash Fortnite, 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 Fortnite. Fortnite, vetëm Fortnite e luash, ja li 1.000 subscriber. Të moderator kemi zjedur, njeri është që i gjithmonë me mua është Jurgeni Kasu, në YouTube e që e cuna ta në Mali, në edhe aty më... Ja mërë, mos jam gjithë moderatorën? E di që do të shikosh të video, do të bëj intro dhe out intro që janë ato. I ke ka mua, i ke falas. Në të shikoni me dhona ta në mali, ja, të tja të regoj këtu. A ta në të shumë kamerë, të ta më në fa, një ara. Ta e kasu. Këtu. Po shëqiroj. Po shëqiroj vino, duke në në qafë harafë se më i këtë stresin. Ka përri kanalin tim. Shko, të një që e pash, kur hape kanalin të end, nuk e di pëse si ke bërë subscribe në kompjuter. Nuk e di.
Ndoshta nuk e ka ndoshta nuk e punon YouTube-i, sepse ashtu më ka qenë dhe mua. Ashtu e kam patur dhe unë ta dating kur doja të bëja subscribe në kanalin tim. Pas e detyrova që hapa me tjetër edhe me tjetër e hapa. Okej. Okay. Vazhdojmë tani. U fut në kanalin tim. Pesh like e kam marrë videoja me Bilardo, 5 like e të marrë dhe kjo video, 10 like e të marrë video që ka kaluar, do provoj Raja, horror, 10 like e, a ju të marrë dhe 5 të tjera në fakt. Facebook ose edhe shokve më t'ja tregoni, më t'ja ikni ose në Viber ose në Instagram. Follow në Instagram janë si pik me vizirgemi 77, Jonathan Mali. Në TikTok e kam apër vetëm u në TikTok emri në kam. Kam pasur dhe unë TikTok? Pik me, jo, më falë, një anësit pik t'i të në po. TikTok. Ju lutem brani, follow në TikTok edhe në Instagram, ato i në që ju thash. Po ju lutem, ju përgjërojmë, brani share. Prit, ka 27 video i shkreti që shikoj nga fillimi. Prit, bëni like, subscribe. Do shkojmë pak këtu. Jemi do ja shikojmë video nga e para. Ka shumë video në fakt. Video e parë i ka marrë 4 like. I ka marrë dhe unë normal. Edhe 2 të 4 like, 4 like, e treta 5 like, e 4 ta. Do më dhe nga bërca. Ok, vazhdo me ato që ka për vetë këtu, që kanë gjithë fytyrën do me thënë. 7 like, like me për Fernandin, 7 like. Një dislike. Po pëse një dislike i shkëti? Ku që bëri dislike? Pëse gjinë? Ok, vazhdo të ashtë Charlie Charlie ka bërë këtu, e ka bërë një laps. Ka marrë 5 like. Kam komentuar këtu ku them duhet ora 12, 1 ose 3. Duhet natë më saktë. Free Fire, Free Fire, Free Fire, Free Fire. Mini Bilardo 4 like ka marrë kjo. TikTok 2 like ka marrë kjo TikTok. Ok, 2 like ka marrë TikToku. 4 like ka marrë 2 peshit. Ka 2 pesht. Ka edhe video për qef që i ka marrë 1 like. Like, 2 like aty shpejt. Ok, 2 like aty. Unë duha të gjatë sa më shumë video për skemi nga të ato s'gjafin. Shka? A e të shikoj nga video të Jonathan Malit. A e të shikoj nga video të Jonathan Malit. Vazhdojmë. La falë, që me të kam vëmë telefoni, la së në fare. Që më të më së në flasën për qifin tonë, video për qefë. Ma edhe s'karën t'ja t'u shtu t'u t'ja. Lashko për në namit. Lashko për në namit, bëni like. Varja, o të u. Ishe la do gjohet. Ove, nuk e di qarë shkja, po ku ishte Ansi Gaming, bëj një like dhe subscribe. E një të dy me 4.000 subscriber. Më dhe me
4 plus 10. Gjithsesi, kjo është video për sonte. Prisni video të tjera dhe 10 like për atë video. 10 like për atë video, se da bëjmë super video. Po provoj ato që ju thash edhe shqimit e video të tjera. Të tale 2 like, 3 like. Nështë do të bëjkë shu 2 like janë për Ansi Gaming dhe 2 like të tjera janë për sfidën që do bëjmë ose ritualet. Të ishte dhe dhe më bëto, nuk të të më kja. Kjo ishte video, shqimit e video tjera, 4 like.